Finalizimin e planit të sekuencimit për marveshin drejt normalizimit, pas të cilit do të filloj zbatimi i të gjitha neneve të marveshjeve. Dhe veprimet e si përpëmendra, pra, që pra, do të thonë për me bo sekuencimit që do të thotë me shpjegu për njerëzit, do me thonë me marë, me thonë këtu nene zbatojnë këtë fazë, të në këtë fazë, të në këtë fazë. Ato t'jeni sigur që kanë bërë realitet. Krejt kjo është bërë për me i kasaj, për me shmonë nga saj, me shpresën që mundet me shty. Më tutje nuk ka mujt me shty kryeministi Kurti, ja kjo ka qenë, domethënë krejt loja politike, kjo e marrveshja e sot e zbulon krejt këtë si përmarrje politike. Me mshef proza etnicën, një, dhe me mshef dy dështimin kolosal në politikë. A fshehet, a fshehet? E ka fshej për nën muj, me propagandë. Ja u zbulua tash. A ka më fshehje pas kësaj? Është e pamundur të fshesh, sepse është shkruar kjo. Por unë nuk mendoj që komunal me kaq propaganda qeveritare. Ju po t'i pyesni nesër kanë me xhet një shpjegim tjetër që se beson askush. Vetëm ata shërbejnë me një propagandë që është pa kuptim, domethënë. Vetë zotë Gruta, a nuk do duhej të arrihej një dakordim me ndërkombëtarët pasi u pa se kërkesat ishin në vazhdimsi të njëjta. Pra duhej të kishte një dakordim në këtë situatë që erdhi, sepse Kosova filloi edhe të sankcionohet nga Bashkimi Evropian dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës, pikërisht për shkak që kryeministri Albin Kurti nuk lëviste, nuk e bëri asnjë hap. Kjo është një lëvizje e kryeministrit Kurti karşı kërkesave ndërkombëtarëve apo jo? Mund ta shohim. Është një lëvizje, por është problemi ky, ajo që thash fillim. Nëse ti për 9 muaj, 10 muaj adopson pozicionin ton negocius, edhe në fund të pranon marrëveshjen, kjo është një dëm që i bëhet shtetit të Kosovës. Por 10 muaj, 9 muaj, kryeministri Kurti ka qenë në konfrontim të hapur me Shtetet Bashkuara, me BE-n. Pra ju thoni se marrëveshja duhet të bëj me ndërkombëtarët, vetë se nuk duhet të bëheshin veprimet paraprake. Duhet, shikoni, na kemi thonë, çdo veprim veri duhet koordinohej me ndërkombëtarët. Qartë. Çdo veprim veri duhet koordinohej me ndërkombëtarët. Por të koordinohej me ku? Mos presës të marrësh sanksione, të dobësosh pozicionin tënd, të forcosh pozicionin e kundërshtarit edhe të bësh marrëveshje, sepse në atë rast ti nxjerr minimumin e ne do të nxjerrim maksimumin nga këtu. Kështu që kjo është me nxjerr minimumin. Kryeministri Kurti me këtë marrëveshje tregoj që kritë kjo ka qenë një avanturë politike. A thosht ai që s'ka kthim mbrapa për zgjedhjen e veri? Ja kemi kthim mbrapa. A thosht ai që s'ka tërheqje të policisë? Ja kemi tërheqje. 45%. Pikën e dytë lexohet, lutem. Vetëm po duhet të lexohet edhe diçka tjetër. Kryemi tek policia, juristi i njohur Ehat Meftaraj ka shkruar kështu thotë, për pasojat për Kosovën pas kësaj tërheqje të qeverisë. Thotë, nëse deri sot FSK-ja është dashur të marr lejen nga Kfori për të shkuar në veri, nga nesër policia e Kosovës para ndërmarrjes së çdo veprimi duhet të koordinohet me Kforin dhe Euleksin. Pajtohem me Ehatin absolutisht. Pra ka edhe diçka tjetër më shumë për të kësaj që tash policia duhet të marrë. Po pra, fakt, pajtohem absolutisht me Ehatin. Do të thonë, edhe policia tani duhet të marrë leje nga Kfori për të shkuar në veri. Nuk ka qenë kështu. Ja, është kjo në kuadrë kësaj pikës që thuhet se do ta vlerësojnë gjendjen e sigurisë, thoni. Se thuhet do ta vlerësojnë bash gjendjen të për me ulë në 25%. Edhe operimi me shifrat tash fillim 25%, asnjë kuptim nuk ka, por kjo është pjesë e një loje me fjalë që bëhet, por ajo do të ulet atë qeni të sigurt, qeni të sigurt që nëse Kfori vlerëson dhe ka me vlerësu ashtu, ka me pas në shtafare policë, ka me pas gjatë zedeve atje në, ka me qenë një aranjman krejt tjetër, që ka me qenë edhe ma keqë se që ka qenë. Por kjo është rezultati një politike që, dhe më thënë, ka për qëllim jo, nuk ka qëllime politike, ka qëllime propagandistike. Qëllime propagandistike, ja, dhe më thënë, dëshifruan shpejt, e sot jemi në situatë kur asë një propagandë qeveritare më nuk kryu në punë, sepse shumë e qartë që është e çdor. Në fakt, u tha gjatë ditës se u tentua që të bëhet, të paktën në rrjetet sociale apo portale pas që qeveria ose lëvizja vendose tenton me propagandë pra që prap të sulmoj opozitën me një video të cilën e publikuan. Kjo erdhi pra pas përgjimeve dje edhe sot që dolën nëpër media, pas në fakt pas publikimit të audio incizimeve. Unë e posh këtë video, Shkodran, ajo erdhi pasi doli qartasi biseda e shefes të grupit parlamentar vendos me që kështë e bo me Slav Kosimi, dhe që kështë e bëllë një 5 herë bisedë me Radoj Qiqin, një kriminel në rati i kërkuar nga shteti Kosovës, i sankcionuar nga shtetet bashkuarat Amerikës. Ajo video ishte për të balansuar opinionin publik dhe për të kryuar huti. Por shikoni, në atë video, kishte disa të pavërteta, disa gënjeshtra të pastër të atë qeveritare, që i servohen përmes një videoje nga partia në pushtet. Ja pithëm gënjeshtrën kryesore. Ishte një gënjeshtër e madhe, dhe më bëjtë publikisht gjithë të vendosit dhe qeverisë. A tu thuaj që kinëse kryeministri tha që dhe qeveria atëshme, kuvendja atëshme, përmes ligjit për amnesin i pas ka falur,